Miqtra Dëngjalla, kemi ardhur në Mitropolinë e Hishme të Gjirokastrës. Jemi këtu me Epitropin Arkieratik, me Atë Emilian Liton, kleriku i cili na mirëpret sa herë që ne vim në Mitropolinë e Gjirokastrës me bekimin e mitropolitë të kësaj mitropolie të shenjtë të bekuar. Atë Emiliano, për ne është hera e parë që vim mbas formëzimit të mitropolitit të Gjirokastrës, si së ti, zoti Nathanail. Atëherë mund të përshkruani shkurtimisht vijimin e punëve këtu në Mitropolinë e Hishme të Gjirokastrës. Mirë se erdhët përsëri, është gëzim shumë i madh sa herë që Radio Ngjallja vjen në Mitropolinë e Gjirokastrës, për vetë faktin se dhe besimtarët gëzojnë, jo vetëm në Gjirokastër, por në çdo mitropolitë të Kishës Ortodokse ato që falet Shqipërisë, ku gëzojmë me njëri tjetrin kur shikojmë lulëzimin e çdo kishe në çdo mitropoli. Është bekim i madh për ne të krishterët kudo në Shqipëri, për vetë faktin se edhe pse kishim shumë ndryshime të mëdha gjatë një viti, me jetë ndërimin e mitropolitit të Beratit, Imzot Ignatit, pastaj jetë ndërimin të kryepiskopit Anastas, dhe më pas të jetë ndërimit të mitropolitit Dimitër, Perëndia përsëri nuk na braktisi ashtu siç thoshte edhe kryepiskopi Anastas. Perëndia nuk na braktisi, por na bekoi me hierark të rinj kudo në këto të treja mitropolitë. Për Mitropolinë e Gjirokastrës ishte një bekim i madh përsëri, sepse rikthehet përsëri ati shpirtëror i kësaj mitropolie për më shumë se 20 vite. Të gjithë e njihnin njësi Nathanailin, i cili kishte ardhur qysh prej fillimit si një ndër bashkëpunëtorët më të ngushtë të kryepiskopit Anastas në vitet e para, dhe deri në vitin 2012, që ai u dorëzua në rangun episkopal, shërbeu këtu si atë shpirtëror i kësaj mitropolie, si predikues, edhe si prift në shumë enori. Kështu për shumë besimtar, për pjesën ndërmuese, ai ishte i njohur këtu. Dhe kjo ishte diçka pozitive për të dyja palët, që for besimtarët, por qofte edhe për atë vetë, për vetë faktin sepse njiheshin me njëri tjetrin. Jeta baritore dhe shpirtërore e kësaj mitropolie vazhdon. Ashtu siç e keni parë edhe ju vetë në faqen e Radios Ngjallje, që vazhdimisht çdo të diel ose në çdo veprimtari tjetër reklamohet, pra hidhen lajmet që kryen në këtë mitropoli, ashtu edhe në çdo mitropoli tjetër. Është një bekim për të gjithë, siç e thash edhe pak më përpara, që jeta shpirtërore e kësaj mitropolie me bekimin e kryepiskopit Joan dhe të mitropolitit Nathanail vazhdon pa pushuar. Shohim Atë Emiliano interesimin e mitropolitit edhe për restaurimin e kishave, diku për ngritjen e një kishe të re, vazhdon vepra katekitike, epimantike, baritore, liturgjike e kishës. Për vetë faktin se mitropolia e Gjirokastrës është shumë e madhe në shtrirjen gjeografike, atëherë ishte menduar qysh prej mitropolitit Imzot Dimitrit atëherë që mitropolia të ndahet në disa zona, në mënyrë që klerikët mos të kenë enori të shpërndara, por të kenë një zonë të caktuar, në mënyrë që çdo zonë ta ketë nga një prift. Dhe kështu vendos që kjo mitropolit të ndahet në zonën e Gjirokastrës dhe të Dropullit, pjesa kryesore, pjesa e parë, me priftin e saj arkieratik. Pastaj kemi zonën arkieratike të Përmetit edhe Këlcyrës, të Pogonit edhe të Zagories, që është pjesa malore e mitropolisë, zonën arkieratike të Delvinës edhe Sarandës, dhe deri në Himar, që është pjesa tjetër. Pra, fillojmë nga Gjirokastra, përfundojmë në Përmet dhe nga Përmeti në Himar. Se shikoni edhe vetë është një distancë shumë e madhe. Klerikët janë të pakët në numër dhe pjesa më e madhe e klerikëve janë ata që janë dorëzuar nga kryepiskopi Anastas. Janë një moshë pak më të avancuar, por përtej kësaj falë Zotit është bërë e mundur mbulimi i të gjitha shërbesave kishtare. Edhe tani për Pashk, që ishte atmosferë gëzimi, përtej kësaj u përpoqim që të shkojmë në pjesën më të madhe të enorive tona, që të kryejmë shërbesën e ngjalljes. Edhe vepra pimantike ashtu siç përmendët, ajo e katekizmit, është drejt përfundimit tani. Përveç se kur mbaron viti shkollor mbyllet edhe katekizmat. Përgatitemi për kampet. Përgatitemi për kampet, sepse në mitropolinë tonë kemi edhe kampet verore, që janë në bashkinë e Dropullit, pra në këtë zonë ku ndodhemi tani, në fshatin Glikomil, që është një vend i përshtatshëm për fëmijët, që fëmijët të argëtojnë një javë dhe përveç argëtimit të marrin dhe kultivimin shpirtëror. Mitropoliti i Gjirokastrës, Imzot Nathanaili, pasuesi i një
episkopi të denj, siç ishte Irsi Dimitri, vazhdon pa rreshtur, pa u lodhur rrugëtimin shpirtëror të kësaj mitropolie. Si edhe ju vetë keni parë në Radio Ngjallja, me publikimet që bëni, vrapon nga një skaj tjetër të mitropolisë, janë kryer shinterime të kishave. Përtej kësaj kemi një bashkëpunim shumë të mirë edhe me monumentet e kulturës, ku së fundmi janë aprovuar 3 kisha në mitropolinë tonë që do restaurohen së shpejti, manastiret të vjetra. Kjo është një bekim shumë i madh për të gjithë ne, sepse në fund kisha do të jenë të restauruara dhe do të shërbejnë për besimtarët edhe për mitropolinë. Përtej ritit liturgjikal, pra që kemi programin zhoklerik të vetë dhe ato që thanë veprën pimantike me fëmijët, në mitropolinë e Gjirokastës kemi kohësisht që edhe e dinë të gjithë edhe shkollat e mitropolisë tonë, ku është shkolla 9-vjeçare, frymdashurie, edhe gjimnazi, që dhe ato vazhdojnë pa rreshtur, ku përtej veprës mësimore që ata marrin, pra arsimin bazë të shkollat të arsimit të shtetit, jepet edhe edukimi i krishterë, ku janë të lirë që dhe ata fëmijë në bashkëpunim me prindrit e tyre dhe me mësuesin e katekizmit, pse jo të hynë edhe në rangun e të krishterëve, ku kemi pasur si vjetë falë Zotit edhe pagëzime, do të kemi edhe në Bear pagëzime të tjera që na kanë deklaruar prindrit vetë për fëmijët e tyre të këtyre shkollave. Atë Emiliano, në fakt jemi tu në kishën e Firdes Ylinses Mari, këtu në qendër të fshatit Derviçan. Unë për mua është herë e parë, por edhe Radio Ngjallja vjen për herë të parë në zonën e Dropullit. Çfarë kemi këtu në këtë zonë, atë Emiliano? Ne shohim nga rruga, shikojmë kisha në përkodra, këtu jemi në një kishë të mrekullueshme që lavdi Zotit i shpëtoi dhe shkatërimit në kohën e periudhës ateiste. Çfarë ka kjo zonë këtu, atë Emiliano? Zona e Dropullit është e gjithë e krishterë. Ne do kemi mundësi për herë të parë, mbase që me Radio Ngjallje, të kemi një udhëtim jo për të gjitha fshatrat, për vetë faktin sepse duhen disa ditë që të përfundojnë mbyllin gjitha fshatrat, dhe janë rreth 34 fshatra në gjithë Dropullin, që ndahet në 2 pjesë, Dropulli sipër dhe Dropulli poshtëm. Sot jemi në fshatin e Dervicianit, që është fshati më i madh, më i populluar, dhe për vetë faktin në fshatin e Dervicianit me shohet çdo të diel. Ka prift këtu çdo diel në kishë, dhe kjo traditë nuk humbi qysh prej hapjes së kishave në Dervician. Për vetë faktin se mbijetoi një nga klerikët e regjimit komunist, At Mihali, me hapjen e kishave, ishte i pari që kreu dhe liturgjinë e parë, shërbesën e parë, me besimtar është shumë prekse historia se si sollën fshehurazi pjesë të ndryshme të stolisë priftërore nga Greqia, persona të ndryshëm kur u hapën kufit, erdhën dhe e veshën At Mihalin, e madje është akoma edhe fotografia është e shpëtuar. Shërbesës së parë nuk ishte liturgji, por u mblodhi vetë fshati, shkuan në manastirin lart që ka fshati, dhe aty me shpreshtari, por dhe me frikë njëkohësisht, sepse mund ndodhte diçka, për vetë faktin sepse sa kishte bërë buj kjo gjë, edhe kryepiskopi Anastas akoma nuk ishte zyrtarizuar pra si kryepiskop i Shqipërisë. Ishte një situatë akoma kaotike. Përtej kësaj, besimtarët u mblodhen me shpresë dhe për herë të parë psalën të gjithë së bashku te Krishti Ungjall. Edhe pse nuk ishte pashk, atë që u përpoq të bënte edhe kryepiskopi Anastas kudo që shkoi në fillim në Shqipëri, dhe siç është edhe vetë ai që gjën e parë që u pyeta ishte Krishti Ungjall. Dhe falat Mihalit nuk u shkëput tradita e krishterë përsa i përket liturgjive hynore. Çdo të diel kishte liturgji pas edhe gjatë komunizmit, patjetër që ishin shërbesa që kryenin në fshehtësi. Po përtej kësaj, çdo të diel pastaj pasi u hapën kishat, kishte këtu liturgji hynore çdo të diel. Edhe pasi At Mihaili ishte në moshë të madhe, pasi ndroi jetë, Perëndia bekoi përsëri fshatin këtu, por dhe Dropull me klerik të tjerë, me klerik për arsye se këtu zona është i përket minoritetit etnik grek, dhe nuk ishte problemi që të vinin edhe klerik të shërbenin nga Greqia. Dhe për këtë arsye erdhi një klerik cili ishte At Timotheu, i cili shërbeu për shumë vite këtu, u dorëzua nga vetë kryepiskopi Anastas, erdhi si laik në fillim, shërbeu për shumë vite të tjera me radhë. Dhe më pastaj, pasi dhe ai u largua pas disa vitesh,
Mitropolia e Gjirokastrës nuk e la fshatin, që të ishte pa liturgji hyjnore, por çdo të diel siguroi që të vinin me radhë klerikët ta mbulonin. Për vetë faktin se nuk vinë të kishërohen vetëm besimtarët nga fshati i Dervicianit, por vinë edhe nga fshatra përreth. Siç edhe dim vetë që nga 34 fshatra që janë këtu, klerikët që janë nga vetë fshati janë vetëm 2, nga zona e Dropullit, 2. Ndihmojnë edhe klerikët të tjerë nga qyteti i Gjirokastrës, pra gjithë zona ka rreth 4 klerik, 5 klerik, që mbulon me shërbesat kishtare. Por jemi përpjekur falë Zotit dhe na ka bekuar Zoti që mos të lëm asnjë të diel pa u meshuar kjo kishë. Po kisha të tjera dhe vende të tjera që janë të njohura këtu në këtë zonë, atë Emiliano. Po në zonën e Dropullit, edhe po mendoni që të vizitojmë. Kudo që të shkojmë, nuk gjen një kishë. Janë disa. Kudo që të shkojmë mund të gjejmë mbi 5 kisha. Dhe i shpëtuan edhe shkatërimit. I shpëtuan e shkatërimit dhe përveç kësaj kemi edhe manastire me emër, me famë. Po. Një ndër manastirit është edhe këtu në fshat, që është si për nesh, që përpara pak ditësh e vizitoi edhe ministri Zoti Gonxhe, ku me një projekt të qeverisë do të filloj edhe restaurimi i manastirit. E ky është lajm i mirë. Shumë lajm i mirë. Manastiri ka pas dhe një histori ku që të regjimit komunist ishin dhe 2 murgesha, ku i mbijetuan regjimit komunist, ato ishin qëndruan, një nga ato ishte Motër Kasiania, dhe ato ishin në manastirin e Cepos, dhe për arsye se ati ishte më e thjesht për të gjetur ndoshta ushqim, atëherë i sollën këtu, ndoshta për të internuar më shumë. Dhe thanë që 2 gratë të vetme çfarë do bëjnë në majtë e malit. Por Perëndia nuk i braktisi, edhe fshatarët nuk i braktisën. Fshehuras i thonë të parët, shkonin gjatë regjimit komunist dhe u jepnin ushqime motrave që të ushqeshin dhe të jetonin. Edhe ato atje ndruan jetë dhe lipsanet e tyre janë akoma atje në manastir. Tradita është shumë e hershme. Kudo në Dropull, kudo kemi mundësi të themi edhe të tjera gjëra qysh prej fillimit qysh që kur krijua Mitropolia e Gjirokastrës edhe Drinopojës, që me mitropolitin e atërshëm shenjtor madje i kishte thënë, Shën Sofianoj, mbrojtësi i mitropolisë tonë, por edhe me të tjerë pasues, siç ishte edhe mitropoliti Asekoj Vasili, por edhe me mitropoliti që bëri shumë punë baritore, që ishte Pandelejmoni. Edhe mitropolitë të tjerë, që do t'i përmendim në këtë emision, nuk pushuan së punuari për këtë mitropolitë të shenjtë. Që mitropoli me shumë tradita, dhe po të shikojmë gjitha kisha që do kemi mundësi të vizitojmë, janë të gjitha kisha me afreske, që i kanë bjetuar regjimit komunist, shpëtuan, dhe janë të kësaj periudhe, si që shikojmë edhe këtu, që është e shekullit të 17, 18, 19. Ka kjo është koha kur janë ndërtuar më së shumti. Pjesa më e madhe, po. Pastaj kemi edhe manastiret më të hershme, që ne do të kemi mundësi të shkojmë 2-3 manastire. Atë Emiliano, ne kemi përmendur pak bashkë, por besoj që ja vlen prapë të përmendet, pra ka një ditë prapë që Mitropolia feston shenjtorët e saj këtu. Është vërtet. Gjithashtu kemi edhe klerikë që janë martirizuar gjatë periudhës së komunizmit, që prapë gjenden edhe nga kjo zonë këtu ku jemi. Ne po përpiqemi tani që të bëjmë një punë përfundimtare, sapo nxorëm një ikonë e vërteta të gjithë shenjtorëve të Mitropolisë së Gjirokastrës dhe jemi në përpjekje që të bëjmë edhe një shërbes të shenjtorëve. Kur themi shenjtorët e Mitropolisë së Gjirokastrës, nuk janë vetëm ata që jetuan këtu, por që dhe predikuan këtu, se ishin me origjinë këtej. E një ndër ata shenjtorë është dhe Shën Kozmaj, i Etolis, cili madje ka ardhur në këtë fshat, ka predikuar. Ka predikuar dhe madje po të shikojmë brenda në kishë, nga të gjitha freskët që kanë shpëtuar, pra nga gjitha ato që kanë shpëtuar, një si Shën Kozmajt, ndërkohë që të tjerat mund të jenë prishur, janë bërë përsëri të reja pas 90-s, ai Shën Kozmajt është akoma aty. Pastaj përveç kësaj që kemi shenjtorë që i njohim, pra kemi dhe shenjtorë që nuk i njohim, atë që dhe juve thatë, që janë klerikët, të cilët janë martirë të kishës tonë, dhe një ndër këta martirë të mëdhenj ishte dhe atë Arqilea, i cili ishte nga Libohova. Arqilea Gramatikos, i cili u vra në mënyrë barbare, dha jetën e tij për Krishtin. Madje ju keni bërë edhe intervista me banorët e fshatit në një fshat të Përmetit, me ata Aleksin, si martiri i madh i kishës tonë.
Një ndër martirët më të mëdhenj përsëri ishte edhe atë Gjergj Suli, i cili u pushkatua dhe akoma edhe sot nuk i dim ku ndodhet Lipsani i eshtrat e tij. Por edhe shumë të tjerë. Madje na tregohet një histori edhe në fshatin Hormov me Dimitrin, i cili u vendos, thon shkrimet edhe këngët që këndojnë të parët, që u vendos në hell nga Ali Pasha Pelena. Edhe thot edhe pse unë të vendosa, thot, në hell, besimin përsëri s'ta ndrova dot. Të gjithë këta janë martirë të kishës. Shumë kollaj mund të mohonin Perëndin dhe të vazhdojnë jetën e tyre, por nuk e mohuan. E pohuan Perëndin deri në vdekjen e tyre martirike. Përpiqet Irsia tani, këto kohë, që të mbledh të gjitha këto materiale që sapo tham, duke filluar nga kleriku i Horomovës, si tham, nga Gjergj Suli, nga ata Aleksi, ata Arqele që ishte gramatea në Libohov, klerikë të tjerë në Dropull, edhe në zonën e Himarës, në Kudhes, që u pushkatuan dhe u vranë në mënyrë. Po përpiqej që të mbledhin të gjithë së bashku dhe të kemi një ikon më të qartë se kush ishin të gjithë këta martirë edhe shenjtor të kishës tonë. Dhe është vendosur nga mitropoliti që këta shenjtor të festojnë të dielën e Gravin Miroplurse. Pra përpara pak javësh ne festuam pra me madhështi festën e gjithë shenjtorëve, dhe litaninë e ikonës rreth rrotullkishës, që t'i nderojmë sepse fal tyre është i gjallë besimi ynë deri më sot. Atë Emiliano, me presim të vizitojmë dhe të shohim së bashku edhe kishat e tjera të zonës Dropull. Do të shkojmë, aq sa të na premtoi edhe koha herën e parë. Në një takim të dytë, pastaj do të shkojmë edhe në pjesën tjetër të Dropullit. Dhe në një takim tjetër do të shkojmë në pjesën tjetër përballë Dropullit, që zona e Pogonit. Shumë e bukur, ja. Që atje duhet patjetër të njihen nga gjithë besimtarët, një nga shenjtorët më të mëdhenj të kishës tonë këtu në Shqipëri, që ishte Shën Sofianoi i Dropullit, edhe Gjirokastrës, i cili falti nuk u islamizua gjithë zona e Pogonit. Fal Shën Sofianoit, i cili braktisi frymën e tij episkopal në kohën e turkokratisë dhe u shpërnguli dhe shkoi në Pogon. Dhe aty jetoi dhe aty mbajti me shpresari besimtarët që të mos braktisin besimin e krishterë. Atë Emiliano, mendojmë që ta mbyllim këtu këtë udhëtimin ton në zonën e Dropullit, një zonë që për herë të parë vizituam në fakt. Vizituam disa nga kishat, por mirë që të mi përmendësh edhe përse zgjodhe edhe ta mbyllim këtu këtë emision. Siç e nisëm edhe në fillim që kishat e zonës së Dropullit është e pamundur që t'i vizitojmë për një ditë. Do duhen disa ditë për vetë faktin se janë shumë fshatra dhe çdo fshat ka mbi 5 kisha. Kështu që në një moment të dytë do vizitojmë edhe kisha të tjera. Herën e parë patëm mundësinë, pra duke filluar nga kisha qendrore e fshatit Dervicianit, kaluam pastaj në kishën e Zervatit me 2 kisha
të mrekullueshme, që është e Shën Nikolës edhe të fjetjes së Ylincis Mari. Shkuam pasaj në kishën e Jorgucatit, që është Shën Gjergji, nga ku ka marrë edhe vetë emrin fshati, nga Shën Jorgji. Edhe shkuam pas në kishën e Shën Athanasit në Bularat dhe mbyllim këtu ku jemi tani, në kishën e Shenjtores Parashqevi, dhe jo më kot, për vetë faktin se këtu prehet edhe mitropoliti i ndjer i Gjirokastrës, i Mzot Dimitri. Kjo kishë frekuentohet shumë nga besimtarët, dhe jo vetëm të krishterët, por nga të gjitha besimet. Është një kishë mrekullibërse. Shenjtoria ka shpëtuar shumë persona që kanë rrezikuar në aksidentet automobilistike, dhe po të më vëre, po të rim pak minuta këtu tani, do të gjejmë të gjitha makinat që kalojnë i bien Borijës për nder të Shenjtores. Për vetë faktin se është e frekuentuar kjo kishë, mitropoliti Nathanail, zoti Nathanail, çdo të premte në darkë kryen edhe agripninë e shenjtë. Dhe besimtarë të ndryshëm nga zona e Dropullit edhe nga Gjirokastra mblidhen këtu të premte në darkë për të adhuruar Perëndin. Na pret tani behari, që do të kemi përsëri këtu në këtë vend të mrekullueshëm mistere të shumta të pagëzimit të shenjtë edhe të kurorëzimit. Jo më kot vinë besimtarët këtu të kryejnë këto mistere, duke për vetë faktin se nderojnë shumë shenjtoren, shumë Parashqevin. Atë Emiliano, ne u jemi shumë i njohës ju, por gjithashtu mitropolitit të Gjirokastrës, Gjirësisë së tij zotit Nathanail, i cili na mirëpriti, na mirëpret që të vim sërish, sepse shikojmë që këtu është një vend ku ruhet tradita e bukur ortodokse dhe ku besimi përjetohet, siç e pam edhe dje në agripninë e shenjtë, por edhe tek të rinjt, tek fëmijët, tek familjet që e ruajnë këtë besë të mrekullueshme. Faleminderit shumë atë Emiliano. Faleminderit edhe ju qerë. Kohën dhe mundin që edhe që ndenjët me ne këto ditë.